Mëkati është mosbindje ndaj Perëndisë. Perëndia kishte bërë njerëzin e parë, Adamin dhe Evën, të jetonin në kopshtin e bukur të Edenit, dhe i lejoi të hanin frutat e pemëve, por jo frutat e vemës që mund të dallonin të mirën dhe të keqen. Ai paralajmëroi që në ditën e ngrënës së frutave, me siguri do të vdesin. Nëse Adami dhe Eva do t'i bindeshin urdhët e Zotit, bota do t'i ishte e lumtur pa mëkat. Si do qoftë, Satani mashtroi Evën përmes një gjarpi dinjak. Gjarpi gënjeu Evën, duke thënë: "Po të hani pemën e njohjes të së mirës dhe të së keqes që Zoti ju ndaloi, do të bëheni si Perëndia." Me këtë gënjeshtrën e gjarpit, Eva injoroi fjalën e Zotit, se nëse do hënin pemën e njohjes të së mirës dhe të së keqes, do të vdesnin dhe ajo hëngri dhe ja dha Adamit për të ngrënë. Përfundimisht, Adami dhe Eva mëkatuan duke mos iu bindur Perëndisë. Ata u dëbuan nga kopshti i Edenit dhe u pagua për mëkatet e tyre. Njeriu i parë, Adami, është paraardhësi i njerëzimit. Mëkati i Adamit u kaloi të gjithëve dhe të gjithë lindën si mëkatar. Zoti i bëri 10 ligje që njerëzit duhet i zbatonin ndërsa do jetojnë në këtë botë. Këto quhen 10 urdhëresat. Njerëzit duhet i mbajnë urdhëresat e Zotit. Nëse një nga 10 urdhëresat shkilet, atëherë kjo konsiderohet si janë shkelur të gjitha ligjet. Mirë po, edhe nëse urreni ose shkelni kurorën në zemër, keni kryer mëkatin e vrasjes dhe kurorshkeljes. Askush nuk mund t'i mbaj urdhëresat e Zotit në mënyrë të përsosur. Urdhëresat na bëjnë të kuptojmë si jemi mëkatarë. Apo i mbani mirë të gjitha urdhëresat e Zotit?